Hej, që thoni unë që nga ka gjithë belaja me atë çuçkën. Ne pak ishim hallet tona dhe atë kishim mangu tani. Që thoni ju, ai bret gjatë gjithë javës në përkëtë Tiranën që nuk e përqen fare dhe me zi bret viktu në Portokalli dhe nga të regoj se çfarë i ka ndodhur. Çuçka! Mirini, keqe mos më keq thuaj. Ore, nuk i ka thën kota ju i pari. Kur të ven e punët keq, mos u mërzit se do të ven akoma më keq. E kësu ka thën, e ka provuar çuçka në kuristë timën. U mërzita duke ardhur kot vërdal në për Tiranë, duke pare gjoja këto kuriozitetet e me dhatë Tiranës që thot. Ja uraj tabakve, një hani diko beut, jo që janë këto gazina e mishit, por dhe merigondo me thënës. Kështu që vendosa të kërkoj në një punë, se nuk shtyhet pa punë, mërë vyraze. E që thoni juve, gjeta një të njohur, që aju kishte një të njohur, dhe i njohur i të njohur i tim kishte një lokal. Vete çuçka atje me rekomandim, si thoni veshur e i ngjeshur, ja urdhë, si kont, për të themër. Keno një emër të bukur, më thaj mua, se po fillove punë këtu, emri ju do ngelet në gojtha. A, i tha sa për emrin e kam të vend si me parosi, me thonë çuçki, thash. A, si pëlqevi. Si kur ta kishe coçke me tha, do ishte me mirë. Jo, po ta kisha noçki, thash, pa... Pa qike këto, mëre... Po me thuaj, mërë zoti pronari, tha, qarë pune do bejnë këtu. E, me vazhdo të me pyetjet, ma, sa jutuaj a dita? Po, dita, shumë nja 5-6, po si ka marrë me vete, kam le në fshati, thash. Di gjune i lopës të qeni, ndërsa të gomarit e kam si gjune nënës, i thash. Po pse o përkësys të punoj unë këtu, i thash. Jo, jo, tha, si fillim do punosh kamarier, po me vonë mund të të reguloj dhe në banak, tha. Ama të lutem shumë, eh? Kujdes me mua, se unë në tre kamarier i kam prezenta, të katërtin e zura me shenma, të pestin se qa safare, kurse i gjasht i e ti. Si që ke zenti, thash, unë nga i bje të hakë shumë, mërë pyrra zërë se s'po me redhë vesh këtu. Unë dua tha regull për pikë më ri, regull që e të filloja ju me ri, e ri, e ri, e ri, pritë të mbaron. Ama edhe unë, pa ju theme, nuk ja bera lafin në dyshore. U vesh, a e pa prisë nga njerëzit atje. Kur të shikoj njerin, pa ju them, me këpucë me balë. Ujtem, pa ju të shikoj, pa dikë. Ko me vete me ato këpucë, thash, të janë berë si traktor së më tëje me të ratë balë. Ve, që jemi në fshat këtu mërë bjura zeri, thash, jemi në mes të Tiranës evropiane. Dil që kja shti, thash, shkollaj atje në fshatë Ervani. Shko futi një boj, edhe shko ruaj mjekrin, thash, që të është bërë si drizo bjura zeri, thash, pasaj me hajde këtu, i thash. Do t'i që i ku a ju edhe nuk erdi me, pa ju them. Hyra në lokali qetës e thashe vura punën me Terezi. Kur shikon një tjetër me pinte duan, ne ju kendi me koltuqe që ne i mbajme për dhipa. Le që me pinte duan, pa me thiri tërtangë leka ju ti me një porosin. Një të përveshtu e në të vajtë. Të shveri ashtu ti thash, si kokosin maj të pleut. Pa pa, le që me pinte duan, pa ti ma shkun ti thash, edhe në tadhën që ta njësaj lava unë, thash, pa ti shkundet ajo. A, të pa kulturuar, pa kulturë po ju thënë. Me fali, thash, ke qenë një në gjimnasti, kam qenë, thash. Pa kur ke qenë, i thash, e di që duani pjetë në hale, në banjë, do me thënë. Qo i thash, e shko në banjë, pjetë duani, pas taj ajde u luktu. E do t'i që vajti e mu në verta ale e zvajti, do me thënë, në iku e nuk ja pashë me sytë, po ju thënë. Sa me doli a ju të me hynë një mizë në lokal, po jo, mizë do si do, na, ka që ishte miza, po ju thënë. Mizë, kalja, kanali, di unë se që ishte. Po të falu në ashtu, një të rëmbyrë një mbule stavoline në ambrata. Ajo vajti në një tavolin me një tre klientë, bam punë, po ju them. I theva një tre katër gota, ajo këputa ca klientëve kokës, ama e plagos amizën, po ju them. Me zi vajti dhe në banak, ajo ati unë vetë prapë. Bam pe e bum në për banak, i bera tëra shise, cope, po ju them. Të me vjen pronari, e përzur amizën, eh? Po mirë mizën, po me i kënë tërë klientë, të u trembe, no, po ju them. E me tha pronari, dëgjo këtu çuçkë, këto do t'i paguash të tëra nga rroga. Unë të thash të sillesh e mirë me klientët, tha, çfarë do lloj gjaje që të doj ta bëj klienti, bëj aty me përpara. Ashtu thash unë jetu përveshur unë, e merdi një çift mua që thoni juve, më ulën atje, pa kërkuar fare ata, ja u shpura unë porosinë, edhe pa i shikonja mu në kokordo që të syrit, pa ju them qarë do bente. Sa ndori cigare në ju, fa pja ndeza, unë se e u do gja një në jo punë. Sa levizi shpatullat, fa pja, o qa unë zaketën, ja vara atje në vendi. Falem deri të shumë, fa. Unë pa i shikonja ju, u be gati të aputh, dhe u të befsa, dhe shumë. Një të vajtur edhe...
E pu tha veti pari. Kur ai më ngritë e tha, qar beno? E, të lutem shumë, i thash, neve në lokalin tonë e kemi qfar të dojtë, bëj klienti e ben kamarjeri me përpara. Po pse tha, kur të mbet ujit, mua në bajnë ti qfar të besh, tha. Edhe vajti mua në kuan e pronari që thoni juve, me erdi pronari të më kesh futur një qel me prapanit, po që shenje që kishte ko doshja, po ju the më vdicja, ore. Ore, thoni ju pasaj, pse e shanë që shka Tiranën? Po më falë mërë bërazër. Po këtu nisesh të bërë shmire dhe gjenë keqë, po ju the më burë që bërazër. Pa në këtë duroj, po bërazër.